Florent, cili është problemi Tiranës? Nuk e di, mendoj se ndoshta presioni psiqik më shumë, nga se ekipi është, kualiteti është, lojtarët janë. Mendoj se vetëm presioni psiqik, por se unë them prapë, se është emër i madh dhe ka gjitha kualitetet që në fund me këtë formulën e re që ka bërë federata, në fund gjithçka do jetë e hapur dhe ka gjitha mundësi që të jetë kampion. Kë shikon Hasanin që mund të shënoj gola pas arsi jote Tirana? E shikon një lojtar atje? Nuk e di, ka Tirana ka shumë lojtar kualitativ, sidomos në fazën ofanzive. Edhe mendoj se Latifi, Abazaj edhe Patrik duhet jenë ata që duhet të heqin ekipin për para, duhet që të shënojnë sa më shumë. Po 32 gola ka pësuar Tirana, është ekipi që pësuar më shumë gola, se kemi nëzirë dhe tabelën këtu. Kjo është një defekt që nga ka ndodhur që nga gjiroja parë edhe nuk është mirë kur pësuar gola, sepse në them se titullin e fiton aji që probabiliteti është aji që pësuar më së paku gola. Edhe një ekip se sigur se Tirana të pësoj ka shumë gola nuk është mirë. Po? Por mendoj se duhet regulohet kjo gjë. Po si ta regulohet? Fazën defanzive, se është shumë, po është çështje stafit, ata janë trenerët edhe së bashku me lojtarët. Është grup i mirë shumë aty, që të cilët bashkëpunojnë shumë mirë staf dhe lojtar. Mendoj se do rregullojnë shumë shpejt. E kuptoj. Çfarë mendimi ke për punën që ka bërë trajneri te Tirana? Ju keni punuar me Amataj? Amata është për mendimin tim është trajner fantastik, punon shumë mirë, është i përkushtuar maksimum stërvitje, po edhe ndeshje, i përgatit ndeshjet shumë mirë, ju jep vlerë detajave ndeshje brenda. Po? Mendoj se është trajner shumë i mirë, për mendimin tim unë kam kaluar shumë mirë me të edhe më ka pëlqyer puna dhe filozofia e lojës tij.